Zëvendës kryeministja teknike Ledina Mandia i ka nisur një kërkesë kreut të Bashkisë së Vlorës për të sqaruar lejen e përdorimit të sheshit përpara Pallatit të Sportit për një periudhë 2 mujore. Veprimi ka ardhur pas denoncimit Televizisë Socialiste për Integrim për refuzimin që u bë prej Dritan Lelit të kërkesës për përdorimin e sheshit. Por Bashkia e Vlorës pretendon se vendimi për të vendosur në dispozicion të Partisë Socialiste sheshin përpara Pallatit të Sportit Flamurtari është në përputhje të plot me ligjin për shkak se kërkesa ka ardhur së pari nga ky subjekt politik. Sipas nënkryetarit të Bashkisë së Vlorës Ardian Musta, Partia Socialiste e ka kërkuar lejen që në muajin prill nëpërmjet një shkrese zyrtare. Duke qenë që ne jemi të detyruar t'ia plotësojmë të gjitha kushtet çdo partie, çdo kërkesë të partive që kanë brenda ligjit, kemi kthyer përgjigje subjektit i cili ka bërë kërkesën e parë që po kemi thënë bërë një miratim në parim, po ju mund të përdorni sheshin para Pallatit Sportit gjatë kësaj periudhe. Nuk është e vërtetë se është dhënë me kontratë ose është dhënë në përdorim. Nuk është se ka ndonjë tendencë ose ndonjë mënyrë tjetër për çfarë insinuohet nga subjekti LSI. LSI kërkoi dorëheqjen e kreut të Bashkisë së Vlorës Dritan Leli me pretendimin se ka favorizuar Partinë Socialiste pasi refuzoi kërkesën e koordinatorit politik të LSI-s dhe kandidatit Shizai Rokaj për zhvillimin e tubimeve elektorale në sheshin përpara Pallatit të Sportit.